Si komendon ato për shembull që rrinë kështu vozitin? Pa pa rregull, që shtrihen, që Mu s'më duken Mu mirë. personalisht as nuk më bojnë përshtypje edhe as nuk e kthej krye, veç pak sa ta shoh që është shtri qashtu s'e shoh hiç. Ose ka raste ka njerë veç ndoshta veturën ja shikoj. Ka pas raste që e kum pa naj veturë tepër të mirë edhe jam nal me ta analizu edhe kum thonë ku ku po menon që po e kqyri ata. edhe jam bo kishe kurgjo. Po në fakt veturë duhet me kanë shumë të kujdesshëm, si rinia, tashti këta fillestart, shejat mi përdor, se edhe një ndër shka, shkaqet e ndeshjeve janë shejat, se shpesh më ka ndodhë mu nuk ma kanë dhënë shejën, edhe unë e kum vazhdu drejt, ose në moment fundit e ka marrë drejtimin për djathtas, aty jenë në atë shpejtësinë e... Po nejse, edhe Rrugës, distanca e po. ban atë vetën, duhet me marrë distancë. Domethënë, çdo rregull që është edhe që e mësojmë, është fiks qashtu që duhet me kanë, edhe rrypi gjithashtu. Nuk është për kot rregull. Jo, nuk janë kot. Po, A, te na pak kena do farë mungesa të respektit të rrethit, domethënë kush ka përparësi. Jo pak, pak si shumë, shumë vejnë e kena.